Zhduket pa lënë gjurmë shqiptari në Dublin, nuk dihet fati kuksianit 16 vjeçar. Një shqiptar rezultoni zhdukur prej 3 ditësh në Dublin të Irlandës, ndërsa nuk dihet ende fati i tij. Mediat vendase raportojnë se shqiptari 16 vjeçar është Ermir Dragjoshi me origjinë nga Kuksi dhe është parë për herë të fundit të martën në Temple Ogwe 6 në Dublin rreth orës 10:15, ndërsa që prej asaj dite nuk ka lënë gjurmë të tij. Policia kërkon ndihmë për gjetjen e tij. Shqiptari është trup vogël me flokë të shkurtra dhe sy kafe. Policia I bën apel të gjithëve që kanë informacion për të njoftojnë në numrat e telefonit të vëna në dispozicion 01-6-6-6-6-4-0-0 dhe 1-8-0-0-6-6-6-1-1-1.